Po, pasazhe ndryshme, aty ka disa momente, për shembull që unë nuk e kuptoj që tek momenti i në Porto Romano kur janë bërë tjetërsime apo blerje, paraprake nga familja Berisha dhe pasaj janë tjetërsuar nga zoti Fazlish, këto më janë dukur veprime të cilat janë të trasha që nuk mund t'i bëjë një qytetar i thjesht pa patur një informacion që aty do kalonte një projekt që do rritej vlera e pronës dhe këto janë gjëra të cilat na bëjnë të dyshojmë se mund të ketë pasur le të themi jo ndikim, por një informacion të cilën e kanë përdorur pjesëtarët e familjes Berisha për sa i përket le të themi tjetërsimit apo rritjes fitime që kanë nxjerrë nga këto transaksione. Këto duken shumë të trasha dhe shumë bajate le të themi. Dhe në këtë kuptim mendoj që një qytetar i thjesht, patjetër që shkon pran prokurorisë, shkon i pandehur dhe mendoj që drejtësia duhet të jetë e njëjtë për të gjithë, pra qofta pushtetarë të cilët kanë qeverisur vendin për gati po bëhet gati 4 dekada, jo 3 dekada. Dhe duhet që të shikohet me shumë profesionalizëm. Pavarësisht se kjo përdoret edhe si çështje politike, gjëja sikur Spaku po sulmon familjen Berisha për shkak të kredos së tij politike apo për shkak të ndikimit të tij në politikë. Kështu që po mendoj që aty ka element të veprës penale, të cilat natyrisht gjykata është ajo që vendos, por që to janë veprime të trasha që qytetarët e thjesht kanë shkuar në burg dhe kanë marrë dënime. Pra për të ndërt akuza, qytetarët e thjesht kanë marrë dënime. Po kemi qindra raste që ata e kanë bërë vetëm thjesht sepse nuk e kanë pasur informacionin, pra njerëz të cilët mund të jenë marrë edhe me biznes, nuk e kanë regjistruar biznesin, kanë bërë transaksione dhe kanë shkuar për pastrim të produkteve dhe veprës penale dhe janë dënuar. Pra kemi dënime nga qytetarë që vërtet kanë qenë të pafajshëm. Vetëm pse nuk ke pasur interesa të ndryshme për t'i goditur apo diçka e tillë. Kështu që mendoj që ligji duhet të jetë i njëjtë për të gjithë dhe për ata të cilët e kanë shkelur duhet të mbajnë përgjegjësi penale. Meqë pak më herë po diskutonim edhe me juristin Krishnik Spaju dhe më pëlqeu një pjesë e analizës së tij që dua ta bëj dhe në formë pyetje ndaj teje. Po funksionon strategjia e Partisë Demokratike zoti Berisha ndaj drejtësisë. Kemi zero i zyrtar të PD-s, po e citoj zotin Spaju, dhe duke parë fakte të dënuar me vendim të formës së prerë, 23 janë nga Partia Socialiste. Beson që drejtësia është intimiduar sa do pak nga kjo qasje agresive e opozitës në tërsi? Apo jo? Jo, nuk ka të bëjë fare me intimidimin. Ka një logikë që në qoftë se gjithë përfaqësues të opozitës, të cilët potencialisht mund të kalojnë në SPAK, kanë një aktivitet para 10 vjetësh, çka do të thotë mbledhja e tyre provave dhe emergjenca e situatës, i le ata në pritje, do të thënë, edhe për politikë penale, jo politikë partijake penale, po politikë penale në shërbim të vendit. Pse? Sepse sot Shqipëria, tashmë kjo është bërë evidente dhe në të gjitha kanalet dhe në të gjitha artikulimet politike, korrupsioni është një nga sëmundjet më të mëdha që ka Shqipëria sot. Dhe në qoftë se Shqipëria do arrijë të prodhojë instrumenta për luftuar korrupsionin, absolutisht ajo do ketë vigane hapa drejt Evropës. E, po një nga instrumenta që po përdoret tashmë në luftë kundër korrupsionit është edhe SPAK-u. Dhe kur themi korrupsion, nuk themi korrupsion e mbarur, por themi dhe korrupsionin aktiv. Edhe këtë kuadër është normale që emergjenca e SPAK-ut në kuptimin e politikës penale të drejtohet drejt ngjarjeve të tashme, ato ngjarje të cilat janë aktive dhe që sjellin në mënyrë imediate në këtë moment dëm në shoqërinë shqiptare. Dhe unë mendoj që ndoshta kjo është ajo arsye pse më tepër kemi nga Partia Socialiste, sepse po të shikosh, janë të gjithë pushtetarë aktual, pra nuk janë mbetje të skaluarës që e kanë kryer vjedhjen shumë kohë përpara dhe tashmë po. Po, kalojmë pak te dosja.
në detaje, cilat janë ato pika që sipas teje duket qartë që ka patur abuzim me detyrën. Qofse mund t'i përmendim